Drena Bazi, grupi asgjë sikur dietit dhe DJ Vinveli ndezën atmosferën në plazhin e Velipojës me koncertin organizuar nga Bashkia Shkodër, duke hapur zyrtarisht sezonin turistik. Kryebashkiaku i Shkodrës Barçpaia shpreh se ky sezon veror pritet të ketë një fluks të lartë turistësh dhe për këtë arsye fokusi kryesor i bashkisë do të jetë ofrimi sa më i mirë i shërbimeve. Ka fillu tashmë një sezon turistik i cili parashikohet të jetë mjaft i suksesshëm me një numër më të madh se vitet e kaluara turistësh, të cilët do të gjejnë komoditetin dhe mjaft facilitete në pikërisht në plazhin e Velipojës për të kaluar pushimet e tyre. Ne si bashki jemi munduar të përmirësojmë situatën për sa i përket infrastrukturës, jo vetëm asaj rrugore, por edhe me rinovimin e ndriçimit, sistemit të ndriçimit komplet në sheshin kryesor të Velipojës, sigurisht edhe duke përmirësuar ofrimin e shërbimeve ndaj qytetarëve që zgjedhin të frekuentojnë plazhin e Velipojës, njëkohësisht edhe duke i kushtuar vëmendje të veçantë shtimit hapësirave të gjelbërta. Por ajo çfarë këtë vit besoj do të bëjë ndryshimin, do të jetë edhe përmirësimi i situatës së pastrimit, i cili do të jetë në fokusin e Bashkisë së Shkodër, në mënyrë që të garantojmë kushte sa më optimale për frekuentuesit e plazhit të Velipojës. Drena Bazi, këngëtari i njohur nga Kosova, shpreh se Velipoja dhe Shkodra për të kanë një domethënie të veçantë. Kur unë gjithmonë kam ndjesi shumë të mira edhe kujtime shumë të mira për Shkodrës edhe për Velipojës, kështu që shpresoj që sonte të jetë një koncert shumë i mirë, siç po shikoj. Për pushuesit Velipojës është oferta më e mirë, sidomos për familjarët. Për ne si familje dhe individualisht është një plazh shumë i bukur që ofron jashtëmasë një ambient familjar, sidomos për familje të reja që kanë fëmijë dhe dëshirojnë me kalu një kohë ndryshe. Plazhi Velipojës është plazh i tillë. Shkodra është e pasur me resurse të shumta turistike, ku atraksionet kryesore janë Velipoja, liçeni i Shkodrës, Lumet, Kir dhe Bun, si dhe Thethi dhe e gjithë zona Alpeve.